Zjarre që pushtuan në Greqi dhe Italinë nuk kanë qenë pasojë temperaturave të larta, por të shkaktuara nga dora e njerëzit. I nxehti ekstrem thjesht ka përgjegjësuar situatën. Ky është konkluzioni i autoriteteve të dy shteteve që u përfshin nga zjarre gjatë kësaj jave. Ministri i krizave klimatike dhe mbrojtjes civile të Greqisë, Vasilis Kikilias, sot gjatë konferencës për shtyp për zjarret e vazhdueshme që përfshin vendin, tha se kanë rënë 667 zjarre, më shumë se 60 zjarre në ditë. Ato janë shkaktuar nga dora e njerëzit, në pjesën më të madhe të tyre janë zjarre vënë nga pakujdesia ose me qëllime kriminale, ka thënë ai. Më tej ai shtoi se diferenca me vitet e tjera ishin se këtë vit zjarret janë favorizuar dhe nga kushtet e motit. Zjarre kanë shpërthyer edhe në pjesën jugore të Italisë kohët e fundit, duke detyruar mijëra banorë të evakuohen. Shumë prej zjarreve mendohen se kanë pasur si shkaktar jo temperaturat e larta, por njeriu. Sindikata bujqësore Koldireti deklaroi se 60% e zjarreve janë shkaktuar nga njeriu.